Iliriona, të lutem kontrolloj mikrofonin. E, po t'i gashti. Far loj madhe, e, thot mishtini. Kam lem koka shumë. Pa mua. Ty, a do më të morë gjithë jetën për më... Ty, me që me ordin. Te ke morë duke si në burri tema. Se qa ka këto? Kushte me erdi jo në të arë. Nuk e di se qa ta. Zdi qa kena me boj, ja, ashtu i shipe. E di qa ta mirdoni, e mira e kësa i gjëje, është që nuk di ma zi. Unë që ndroj me fjallit e mirdoni. Për vërtet. Do më nëzysë, së ta. Qa është kjo? Për shipe na i ke përzit, ashtë s'po dije ta mirdoni, a ordi. Asë njërë. Asë njërë. Seriozisht, a janë tipa të, për shambull, kështu, a kështu mujtë, tipa të shëqëris po, se po të rijet me ta, po kështu, tipa të meshkujve. Cëllë, për shambull, se dhe të smojnë. Ka të gjëra njëri, ka të gjëra tjetëri. Po duen shtu dhe të gjëra njëra. Pa një bashkë dhëtë. Jo, jo, duhe shtu shtu dhe të gjëra tjera, plus. O, Adri, ti e di që... Zdi pësot më dokon që asë njoni si janë tipi Shqipës. Ha? Mirdoni ma shumë, më dokon tipi... Mirdoni ma shumë, po. Do me thënë, qik më shumë se është më i të rejgjur. Edhe ma serios është mirdoni. Po. Unë mendoj se... Ideali. No. Ure, s'ka që ku kre? A, ja, ku ka. Mos me... Se e se në krytë të nalë kërë thejës, qështë dhe? E Shqipën, a do me morë në emision? Ha? Shqipën... Këtë të shkëtë se jam të mirdoni unë, i bitë tre. Shqipëja është... E ka gjithë vetën, dikën, manë. E kam gjithë vetën. A se kam gjithë vetën, pa ajtë, mo? A keni më konë si analista, jo dy asë, jo opinionista? Qa me bojë? Qa me bojë, modra, ma si s'pë kërja në kur gjë, bë duhet me të morë halë, du. Pa të mbëllësohë, oj shqipë. Ke fëti ka me imi tu bledin. Ha? Idhe pëta qokoladë mbëllësohë. A të do bë bledin. Si e bërë një thartin. Ja për zësdi. Dutë me ditë kjo. Po, po këndon. Me, gjëmë dutë me vulloj lukë. Linda dhe blerë o vogël. Më janë njësë më ndrejsh flok, ka dalë, ka dalë. Qa të gjysën e wafëllit, ma jep mu. Ti, ke ngrën bolë wafëll, unë s'kam grën... Une, a di sa e kom... Një vesh një wafëll e kom angër. Kurse unë s'kam grën asë më gjesë. Shkuza me lyma një bukë, që ti. Me dhe bjema. A bëta një wafëll të ndrejsh? Po s'ka. Lyma një co bukës. Që shbërë s'ka wafëll. Se i ka në arëgju, farlu, qka? Ho, he, nëse ka mundësi, wafëll me pru, sa ma shumë. Wafëll, wafëll, sa ma shumë, se që të pihojnë a ma shumë. Qeshu, qeshu. Luk! Së kom gjithë, dhije kujna, sa më për marë. Dhije keq. Bravo. Mi shumë keq. Onë e vesh ti bëj një dy pika gjëmë që të. Qështë të vokali shumë të fatë, ja. Vesh pak në knumë. Me knumë më bogatë, ja. Tja bëj që ta drytë. Ta hiti me i kapin. Amazing grace, how sweet the sound that saves. Ardi. Adri, o vlaj mamu se përzini mo se vëlloj i nominoj që ata minëzirë rrash vishë pëse Ardi bi përzini. Qashtë edhe kur thët Ardi, kur më së qa, edhe kur të përmeni në ajësën, mësë ja u këthe përgjigjen. Adri! Adri,
është kë. Dhe jo më së përzinja, ardi, ti thoni. Edhe i banor të përzin. Se e ma e kjesja. Ama kër i ka thonë, dini, shnet, ka drej. Shumë i burt është ta. Shret ka drejë kërë ja ka moj, ti bashkë ndryshojnë ave në Shqiptarë. Së do mësë në të Kosovës. Ka drejë, shret. I kena atë shtë të porta, kështë të... Po dinit kjo i gjerë në mërëndja. Sa dush më nëmi, diqysh më bashkë, a po, diqysh, a vëdhen, kur të nade një farë gjizë, zëpi... Gjizë, dikon. Gjizë. Qash? Qash gjizë? Gjizë.